gjeta në shtëpi tani. Rudina, po sa të bukur, jetoj këtu. Sa bukur e paske. Edhe prishet, ëh. Po pa vi edhe kjo Aleksandra, kolegja ime, më thotë që ti je shumë punëtor sepse bën atë punë që do e bëje gjatë gjithë. Bravo, bravo. Mos më çan të këshu, tash që kthjer. Wow, wow, wow. Po e ke për e, për vete apo e ha për turist shtëpin? Unë kam për vete dhe për miq. Ua, ua, duke deti, ëh? Po pa tjetër. E ka zënë hardia. Po u bë karushi. Po u bë karushi. Tani erdhëm tek shtëpia jote, që është shtëpia e mësuesit. Si ta thon një mësues që tjetë mësues. Vasili, shtëpia e Vasil tatës, që është e hapur edhe për miq, jo vetëm për ju këtu. Ju vin turist apo akoma? Po, edhe vin. Edhe vin. Para një jave, kisha djalin këtu për një ngjarje jo të këndëshme familjare, për një fatkeqësi familjare, në vdekjen e ata gruaje e vajtin, e djali im kishte ardhur nga Tirana. Po vinim lart me makinë, aty ku parkoi ti djali makinën tani, shoferi jot, dhe shikoi një çift, pra të 30-ave. Pashë ishin të huaj. U fola vetëm hello, po kisha djalin afër. Pastaj i thashë gjerman, se kështu i dohet i gjerman? Gjerman, më ka mua. Dhe shumë ku? Berlin, Hamburg. Hamburg, më tha mua, kojnë që dojë. I thashë unë folë ti, i thashë djalit. Po djalim ka maruar për gjermanisht në Tiranë. Ka maruar dhe ekonomikun dhe punon në një bank në Tiranë. Po ku është tani në bank? Në Tiranë. Dhe po ke në i halda vete djalit do të mbaroj në një. Në qëfar bank e është? Në bank amerikanit. Të bank, të avi bank do shkoj unë dhe djali Marikës. Sofa, tata. Me vrapë, me vrapë, sopa. Qa halke do të mërojnë? Do vete unë. Ne se foli, diqka i the mund jo, thuaj, nuk e kam larkë shtëpinë, këtu nga sa morë të këthesën. Ftoj për njave. I thotë kështu kështu. Ndë një pave atë vajzën një qikë, një vajzë, nga kështu si mosha e kësaj. Bjerë... I vetë. I sotë këtu, ata u këna që një ashtë mase. Të rakini me bëni me... Me rushën tua, jo? Sa e mirë, po të kësi. Do me vete që të provosh më skimera. Ua, sa e mirë duke, po e bani në frigorifer, a? Po, ani be hapi, ti është më mirë. Duhet një qik në frigorifer, ok. Kur është eftotë... Kur është eftotë zë kiq? Dere, lere, dere, lere. U, më falë, më falë, më falë. Më falë. Ta një koqire jam unë, do dha pak që? Të vazhdoj ty e të gjithë. Edhe një qikë më shumë potirje. Mirë, ja. Nuk të bërë. Ja, se do vedhje. Mirë. U derdhë rakia, që ashe një është kur derdhët? Për mirë. Për mirë është. U derdhë për mirë rakia. Edhe njerë gëzuar. U derdhë për mirë rakia në kudhës. Gëzuar. Gëzuar. Erdhën ata gjermanë. Ishte të gjitha. Që kisha lafi, ndë një ndonjë orë këtu, i qerasëm, jo vetëm me ujë. Ata ishin në këmbë, pa makinë. Ata ishin në këmbë. Sepse 2 kilometra është Qeparo. Atëre që ta dish, nga rruga, kur vjen nga rruga Qeparoj, dhe më thënë, ti vjen nga Tirana, rruga Qeparoj, shikon tabelën kudhës pilur dhe ty të vjen si dëgjuar piluri. Më dëgjo, më beso. Futu në kudhës. Është 2 kilometra në këmbë, është asë gjë. Është një mrekulli, nuk e ke idem. Lëre më po t'jesh në Qeparo, është kesh bërë plash, e të ngjitesh në bazë dite. Në fshat. Në fshat, në fshat, të vish këtu. Të vish në kudhës, të hash fiqë, shiko. Shiko që farë fiqë. Se asë dhe gjinos, janë fiqë kudhësi. Bio. Janë bio për e vërteti. E lëre më rakia, shiko raki ka ku do. Po, shka që është dhe ëmbël, është dhe dashur ka këtu. Raki, njallë të vaj. Po njallë të vaj, po njërës në buzë në gazë. Qa s'ka këtu, po ti do t'i provosh dhe të gjitha. Unë që bëjë si kur i di, nuk i di. Unë i fjesht do t'i zbuloj bashkë e ty në thotë. E pak. Ajo, ajo, ajo. Kaq, kaq që dhe pak, unë bëthet të fillojt më të shtisë. Shiko, të shenë. A të që nuk do pish... Ka një Gjermani të erë dhe këtu ka praj. Erë dhe një orë po njerë, ma se dhe shumë, u këna që mua betë, këtu të dënjëm. Ata e vlerësonin shumë si pozicion kudës. Qa fanë për fshatë? Plot, gjithë nga më të mirat, e kumë të rapela. Dhe një atër nuk është puna vetëm rasti këtire, u kam pasur rastin se që kur isha në fillim, mësusu në mënet e shtatën kam ikur nga kudës, si do më thëmë për të ikur. Shumita e njerëzve, kur kanë ikur nga kudës? Shiko, kanë ikur dhe më për para. Pas në 90 vjetës, pas në 90 vjetës. Kur
Në çantë time janë gjithë çelësat e atyre që punoj. Edhe unë tani shika drekëve uan. Kemi shumë besim me njëri tjetrin. Kemi lidhur, kemi trini vjet. Njerëzit që punojnë me ne, që kanë dia të punojnë. Ne kemi punuar me shumë vjet, se ne kanë shumë vjet. Dhe gjo Rudina? Jo politika, se s'u vjen mirë ku fillon ato politike. Thuaj ata, thuaj ne. Njerëzit nuk kanë. Në politikë mbleksen në përgjithësi ekstremistët. Unë derim 97-ën kam qenë këtu. Kur 97-ën unë pash që fëmijët e mi rrezikuan të briteshin. Në qendër të fshatit erdhi një makinë ngarkuar me armë. Me armë. Ishin hapur depot e Palermo. Po kush e solli makinën me armë këtu? Jo, fshatar. Tunelet e Palermos ishin edhe gjithë tunelet. Ishin të mbushura me armë. Ishte ngarkuar një makinë, jo makinë e vogël, po makinë me një skodë, po të thuash. Në mënyrë rifugjo me automatik. Edhe dikush dhe nga karoceria hipte e pëthe, thashë, djali im atyre ishte i madhi ishte nja 13-14 vjeqë. Edhe merë një automatik. Edhe s'jel këtu. Po nuk isha këtu në fakt. Atyre. I thot kjo, që do këtë se do të qërtoj babi? I thot rëbeja. E po të gjithë marri. Po djali tjetër që me i vogël. Vënë dhe një karikator brënda. Dhe pa dashje dhe pa ditur. Ishte në gojë kishte, po nuk e kishte në. Jo, nuk ishte në gojë, po që bëri a jetë. E lëpizi shullin dhe e vurin në gojë. Dhe në një moment merë në shënim djalin. Në një dhomë. Êshtë akoma ajo shënja atje. E ke akoma shënja? E kam akoma shënjën se kam një hekur për mbrojtjet dritareve. Po, në një momentin e fundit, e lëvizi aji dhe e shkrepi. Dhe shkrepi ajo dhe ka zënë një hekur, aji hekur jeshtë gërgja i trashin që 12-ës, dhe plumi godit i atje e lejku. Dhe hekur i ka lënë shenjë. E të tjera, pasaj ishe situata e shumë, u detirova të ti. U një rrasë të dhishe, kur pas që keme pishek? Atje 20 vjetë punova në një fabrikë, pasaj. Ku? Në Greqi. Jashtë profesionit tim, jashtë mundësive të mija, dhe ja të më respektuan, punoja, ne jemi njerës punëtorë, dhe kur dësot janë... Shumë punëtorë. Në këtë vënd malorë... Të pash përblyër, që t'jo punë, nuk Rudina, të puna. Kemi filluar, ishte në gurë, si që të vetëm gurë, e kemi bërë vetë. Që të bësh... Po t'i që punë ke bërë dikur, aktore kine ma e ke qënë? Qa ke qënë? Unë sa kështë me bërë gimnazi, dhe të rovam të mori më susi. Ajo, plaka që ishte më brabaneve, a Maria, kësaj, për këtë u arkua që s'mi dhe në bursë. Të dhe në bursë, po të të dhe në bursë? Për këtë që ishte gjagjaj me gjyshe i kësaja, i punët dhe zëtë para... A, ishte në aratisur ata, dhe ti ngele pa shkollë. Atere, dhe të rovam artova që një zëzjet. E më mirë se burë të mirë ke marë. U të tyrova, thot. Apo, mund të meri edhe më mirë, thua. Jo, nuk kanë tojë. Në shkollë, e kisha ndër. Ta një fëqë për të mburu vetën, po kur diskutoj me ato zonja që unë punoj, ajo njëra është pedagoge e Universitetit Ekonomik, më miri. Ne diskutoj nga gjira më ndryshme, sa të ma gjyna që ke lërë në Shqipëri. Po qa do bëje nga shuko një qëtë? Nuk ti thot, nga se din gjithë të gjyra, për geografi, për histori, për politik, për gjitha. Bravo, si lumë ti për këtë mburuan. Edhe unë, jo për burë. Jo, ti të mbura që në fillim, po ti duke është që e buri mirë edhe dashur. Kemi e shumë për të thënë, Rudina, sa nuk mjafton kjo. Ti duhet të rish një javë këtu, se ke kaq shumë miqë. Me sinceritet ta thonë këtë. Jo vetë mua që unë jam mësus dhe për mësusat, kam dhe për të tjerë të respektin më të madhë, se ashtu më respektojnë edhe mua. Më kanë respektuar, dhe në fshatrat që kam qënë takojnë vetë në fshatarë në Vlorë, kështë e vajtë para sa kohë në spital njëri, unë e kësha pa në zënës, nga fshati Kallarat, kjo se këtë duhet. Edhe, nga jeti nga kunësi. Po, e një filanin, së njoj, thaj, e kam kushri. Tani këtë fshatin, si thua, do ta, bëni turistika po jo? Se kam hallë njerëzit, të vinat mos vinë, qaj gjenë po të vinë? Jo, gjenë në ratë të parë, gjenë me pritjerë. Hajde një juve, një javë tu, këpje i me ka tre dhe ma gjuni. Rrit,
Bën qef, pa para fare. Bashkë me detajin. Atëre, më beso, ti që po më ndjek, që ka vende të bukura kudo, janë me para. Në Kullës është falas akoma. Po një dit do paguash ti për të pasur një shtëpi ku flesh në Kullës, sa të ke ide. Kështu që e asa ende mikpritja është mikpritje, dhe bujaria është bujari, dhe ti nuk paguan, po fle në këto shpia, bas kesh vërë plazhin në Qeparo. Mos u dynt në hotelet e Qeparojit. Ajde të flesh në Kullës. Ajde është këtu, nuk do gjesh. Darka këtu, ti nuk e ke ide, ja këto zhurma i gjinkallës, që shëgjëron tani, shëgjëron gjithë kohës. Është muzika më e bukur, shëgjëron... Të shikojnë vazhditja sa e bukur është. Pra ndaj po them, është par, tani është zhegë, po kur të vi vazhditja, kur vi perëndimi djelit, dhe kur perëndoj djelit atje mbi det, të shikosh çfarë ke bërë që ke ndenjur vetëm në Qeparo. Edhe në palas. Këtu është ajo që të zbulosh kur të vish. Dhe unë kam me shqiptarët të tuaj do e gjejmë vet. Kështu që tani restorantin e parë si do e bëjmë që të hapim? Unë jo, se nuk di të bëjmë. Nuk ka njerëz. Jo, s'ka njerëz. Po s'ka njerëz se nuk jeni restorant. Ka për shërbyer tani, jo se s'ka. Rudina. Për të shërbyer po. Ai trupi i lokalit aty ka fol gabim. S'ka njerëz. Ai më tha kam dekë të gjithë në Moldovi apo çfarë për të? Shiko, ata do të drejtë fletja, mamaja ime se. Po jo, moj se ti që ka fleq, ju jeni shumë të mbajtur, shumë mirë jeni, çfarë po bëni? Ja pra, po kush do vin njerëz? Kush do vin? Po u ankua, nuk vjen njerëj. Thoni që është mirë do vin të gjithë. Rigon i freskët. Po rigon kusti. Po. Do e lësh të thahet, pak. Mund të hedhësh edhe kështu gjellë, patatën çdo gjë. Ju përshëndes, ju ndje nga afër, çdo darkë në Greqi, çdo darkë. E vë në YouTube dhe shikoj emision tuaj. Megjithmandë, nuk të them për kompliment. Faleminderit, Ro. Ti thua kaq bukur, kaq thjesht, kaq ëmbël. Mësës dimos. Mirë se të gjej. Mirë se erdhe, Xhan. Të jetë ti. Puro baba. Puro baba do të të njësoj si babaj. Vajzë e babajt jam unë. Po që jeni si ka zemë. Mirë, faleminderit. Të fala ke shumë nga djali, se folëm telefonë dhe më thamë shiko mamanta. Shko ma shiko. Ah, sa të mirë. O, sa vënd të mirë ke, po sa fryka. Oh. Ah. Pastë na frynte mali. Pastë ishte era mali. Artificial. Kjo është shtëpia e mësues Dimitrit. Po. Dhe ju jeni zonja e tij. Po. Mësues Dimitri është nga jeta ka 3 vjet. Po. Në 19 shtator, mu është 3 vjetë. Të roni të kujtoni. Falem derit. Po, djali Vangjeli më shkroj dhe më tha, po shkove në Kullës dhe të shëgjëroj unë. Kur i thash që duhet të vija sot, tha atere shkote shtëpia ime, pa tjetër, tek mamaja ime. Falem derit shumë për respektin. Falem derit juve. Të shpi banoni juve, do? Edhe fëmijët më vinë. Edhe fëmijët. Kur kanë pushimet, se janë në punë. Vinë në ka pushimesh? Po. O mirë, tani do të hapur dhe për turistët një që kjo. Kam për shtypjen, apo nuk e keme qefë të punë? Jo, e kam. E keme qefë? Dhe kështë kam. Po shumë mirë. Shumë mirë, se të po mërë i bje telefonit që të përës. Shumë mirë, atëre me ndonë që mund të bëhet kjo. Që të hapen dyrët për turistët. Po. Shumë mirë do ishte. E me ndonë njërë që të bushet plot kë fshati me të huaj që flasim, me gëzoj, me... E kanë bëjnë mishin këtu, e se keni mishë të mirë, më kanë thamë. Shumë. Edhe klimë shumë të mirë. Edhe njerës shumë të mirë, pa marësisht kjo... Jo, shumë, gjithka këtu është shumë e mirë. Bojarë. Bojarë, të dashur. Mikpritës. Mikpritës. E tek soj po të shumë. Mësus Dimitri ka shërbier këtu në fshatë 24 vjetë mësus. 24 vjetë? Po. Shkolla, vazhdo në është e hapur këtu, apo është mbyllur? Jo. është mbyllur, s'ka më fëmi? S'ka. Ikë në të rritë. Një fëmi ka vete në Qeparo. Me Qeparo shko në e fëmi. Ko tjera, po mund të ndryshohen, ja kështu. E diti që kjo tufa i rigoni që më dhanë mua nuk kanë qëmin?
Se juve i shikoni për ditë e u duken të zakonshme. Një këtu frigon t'ja. Simbolike isha jo për t'ja. Jo, së simbolike, kjo nuk ka qmin, kjo është e papaguar. E lërë të mi apësh një vresh trush nga jo hardhia jote, kur të bjerë tjetër, ato fiqë që mora të shtja jote. Të vide, kur të bën? Kështu që këto e në gjërat që njerëzit kërkojnë dhe ju i keni. Keni. Tani vetëm duhet i tregoni që i keni dhe të vinë në. Ashtu, e drejtësht. E drejtësht. Kështu pak ka pak. Pak nuk kemi si tregojmë, ja, to emisione basë ndikojnë në këtë gjërë. Pa tjetër që do ndikojnë, kështu do ndikojnë. Në fillim njerëzit thonë, ku është kjo kulsi? Kur të mshojnë mua që ju them, ja, kjo është kulsi, do thonë, mua, po që ka afer. E do vin pa pushim. E do bjerja o dera tërkohës a pret njerës në gjitha gjuhë dhe thonë, e ti do habit e zhvet e do thua shpoj gotë pas ke pas këm të mbaj. Se besoni ju, po, unë e besoj. Jo, edhe unë e besoj. Edhe ti e besoj. Se shumë kam pa dhe në Greqi, në fakt. Edhe në Greqi. Shatra, shumë largë nga kudësi nga prioriteti, janë të preferuar për turizmi. Pa, pa. Venë me makinë. Këte i nga kjo shpi, se në mija ku e kam shpi, kam idh me makinë djallit, këtu dhe në qepaur, 9 minuta. 9 detit, jo në qëndër të qepaur. Vjen me pushin aje, e bërëm plashin këtu, edhe e unisëm këtu, edhe unë thashtu e matë. Tama, aq është. 9 minuta. 9 minuta, arreti, ka që është. Duke ecur, normalisht. Te ecësh në këmë, 9 minuta. Lërë më tani që te ecësh në këmë, tani ju mërzitën e lodhën e di. Po njerëzit tani vdes të ecin që këtë këmë. E të ecësh në këmë në këtë rrugë, tu ajo unë do bëjë kur të këthemi, na vjen keqë që unë e të qenë nga rëkuar, po do bëjmë në këmë kur të këthemi, që ta masim edhe ne dhe themi sa shpejt arinë. Jo, më ka bëdovë në një qikë. Po s'ka gjë, s'ka gjë, s'ka gjë, s'ka gjë. E kemi bërë më këmë se kemi bërë mësusën që paro. Mësusën që paro, dhe në këmë gjithë ka. Atëherë unë do të iki tani, se të thash nuk do vi për të pirë asnjë kafe, se kafe kam pirë aty. Faleminderit, faleminderit. Isha erdha vetëm të të shikoj dhe të përqafoj. Një frut të vogël të baçës. Një frut të baçës. Po shiko, nuk këto ta hapo do ta marr me vete. Këto fruta, nga baçja e mësuz Dimitrit. Këto fruta që ka ngrënë dhe imat, se me sigurit të kumbua ka qenë që në kohon që imat ishte mësuet, para 60 vjetësh. E kisha ati poshtë, po tani u bërësat dhe ajo. Po ti e di që ne kishim në oborë në Vlorë një kumbull të tilë, ne i thoshim kumbull vlënjate kësaj. Kumbull, ajo e madhja të tjetë. Shurë, kumbull vlënjate i thoshim ne, këtë kumbull kemë pas në oborë. Se këshu janë kujtimet? Hes një fare dhe merë me vete, se lutë mos me ikë të më marë është gjë tjetër, se lutë. Një tuf qajmali fshatit kudhës. Qajmales pas ka kudhë, si që bëjnë të qaj. Bo, sa e mirë. Po ata që arrinë, se këmë të mjës arrinë më tani. Kanarit dikur. Po, kanarit. Ua, qëfar qaj. A, që s'ka ide njëri u po kjo. Borzilok. O, zot aromrat, aromrat. O, zot aromrat, ju keni mungur aromrat. Më falë se do të bëjt dhe një pjetje. Mamajin, e ke mamaj? Maman e kam. Mirë, do t'i bësh shumë të falë, dhe pse nuk e një. Do t'i bëj të falë, mamas. Nga gjitha aromrat e fshatit kudhës. Edhe rigon. Ky është rigon i gatshëm. Ishti shoshur. Ishti shoshur. Ishti shoshur. Mu që gatua njerë të qaj. Po këto gatua vetë. Ky qaj që ka i papar. O, zot, qëfar aromrash. Shiko, këtë bëj. Ecë në kërkim të aromrave. Në aromrave, kërkoj. Nëse me ndoni që vetëm oboret janë bugura në kudhës, hajtë të tregoj një shtëpi. Ja futemi pak brënda të shpia. Unë pa leje fare, po futem të këto dhomat e gjumit. Asa bukur, ja. Tu do flesh kur të vish në kudhës. Do me mësus Dimitrit. Ah, sa i mirë, do doja ta kisha takuar. Do doja ta kisha takuar shokun e babit. Kjo shpi me këto piktura të bukura,
kjo shtëpi që unë e bëra fakt të kryer që do vinë njerëz. Tu kjo shtëpi jote, ja se ke hapur njëri, po unë jam e sigurt që të të vi ty turist, ti je mikpret, e kënaq, e trajton si mbret. Jam e sigurt për këtë. Çdo më hapësh më mbëdhe kumbulla, më kënaqë shpirti. Një qerasi të vogël, një qerasi të çupës. Kjo është për Alanën. Alana është për ty. Një qerasi e vogël, ara kullsi, ara kullsi. Shiko çfarë shtëpi, po këto libra, të kujt janë gjithë këto libra? Të kujt janë gjithë këto libra? Të mësuesimës. Të mësuesimës, si ka lexuar. Të gjitha. A sa bukur. A sa bukur. Fotografit. Po sa të bukur e ke shtëpinë, moj, po këtë kuzhinë ka që të bukur. Si e keni sjellë deri këtu lart, moj? Si e keni sjellë deri lart, se pa makinë ky vend. Çunat. Rofshin çunat e u hapshin dyert e nënave. O sa bukur e paske. Tu ke bërë gati trana për dimër. Po, s'duhet ta prek unë, ç'është kjo e preka, o më fal. Se bë e briki se duar si kam të lara, më fal. E ke bërë gati trana në dimërit, ë? Po. Të lumshin duart. Faleminderit. Ne do të lëm tani do ikim. U faleminderit shumë për mundimin që muart dhe erdhët këtu në Kudës. U kënaqem shumë. U kënaqem po këto çelsa çike. Gjithë këto çelsa, paske çelsat e të gjithë veruan ti. Këto i kanë të shtëpisë çupës. Të çupës. Po, këto i kam të këtire kilarve poshtë, si u thoi ju. Atere, qupa, e gjithë qupat, e kullësit, e gjithë djem, mos i lënqin qërësat në derë, i apshin ato dyrë për të gjithë ata që duan të vinë, ta shikojnë e ta shiojnë kullësin. Rupafshim, mirë të gjithë që, rupafshim. Rupafshim.